Studentët dhe pedagogët e Fakultetit të Gjeologji Minierave i kanë dhënë fund protestave dhe janë rikthyer në auditore. Dekani i Fakultetit Përparim Hoxha ka planuar se është arritur një marrëveshje midis fakultetit dhe qeverisë për zhvendosjen e mundshme të këtij fakulteti. Ai ka deklaruar se qeverisë do t'i kërkohet plotësimi i të gjitha kushteve të përshtatshme për mosimdhënie, nëse do të vendoset për zhvendosjen e këtij fakulteti. Këshilli i fakultetit analizoi tërë zhvillimet që nga data e daljes vendimit qeverisë deri më sot dhe konkludon se për të zgjidhur këtë problem pozitivisht janë angazhuar instancat shtetërore. Këshilli gjykon se ne nuk do të lëvizim nga godina sipas premtimit të kryeministit derisa të na krijojnë kushtet optimale më të mira se këto që kemi. Në to kushte jemi të rifilloj normalisht procesin si. Ne na ka kërkuar, na paraqisni nevojat për infrastrukturë. Kemi ngritur një grup pune dhe do t'i paraqisim nevojat tona për një fakultet të standardeve europiane, siç kanë gjithë universitetet politeknike me karakteristika specifike që ka fakulteti jonë. Do t'i paraqisim dhe themi ministrisë, ne duam kaq mjedise, kaq laborator, kaq kabinete, kaq student ditën natën kështu me radhë. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama ka deklaruar se nuk do të ketë një zhvendosje të studentëve të Fakultetit të Gjeologjisë Minierave nga këto ambiente. Por, një plan të mirë hartuar më parë, në këto ambiente ishte parashikuar vendosja gjykatës së lartë.